Të dashurit e mi, ndonjëherë ne bëjmë gabime me veten tonë, kur mendojmë të kërkojmë falje për mëkatet tona, indiferenca, ndjekja e dëshirave, shkelja e kufijve, padrejtësia ndaj vetvetes dhe padrejtësia ndaj të tjerëve, mëshiron para nesh. Allahu i madhëruar i ka premtuar atij personi që kërkon falje, atij me sinqeritet dhe pendohet sinqerisht për mëkatet e tij, se ai do ta gjejë Allahun falës dhe mëshirë plot. Kjo është dobia e kërkimit të faljes.